kur gjërat të ndrikuan në Kosovë në vitet 90, është vërtet apo jo që autoritetet serbe ju dhanë armë civilëve në përfshatra? A është vërtet kjo? Do e bilo pre toga. Përgjigje, kjo ka ndodhur përpara. Se në çfarë viti ka ndodhur kjo gjë, këto nuk e mbaj mend. Por nuk ka ndodhur atëherë. Ka ndodhur më herët. Mbase ka qenë viti, nuk e di se cili vit ka qenë, me thënë të drejtën, por goxha më përpara se sa ndodhur gjëja që përshkrova. Ti ju por është fakt që burrat e fshatit tuaj që kishin pra, ka burrat e fshatit tuaj që marrë armë nga Serbia. Ka ndodhë kështu, është fakt ty apo jo? Përgjigje po. Pyetje. Autoritetet serbe i jepnin armë civilve edhe në demonstrata. Kështu ka qenë? Përgjigje? Jo. Jo, jo në protesta. Armët janë shpërndarë për burrat. Mendoj se armët janë shpërndarë se cilit burrë. Ndërko, bashkëshorti im nuk ishte armë, ose nuk ju dha një armë, sepse nuk dinte se si përdorte armën, ndërkohë që djali im ishte shumë i vogël. Kështu që tha, asaj nuk mori, nuk ka marr armë. Ditën kur ndodhi incidenti, shumë prej serbëve në fshat erdhën tek shtëpia juaj apo jo? Përgjigje. Po, po. Ata që ishin aty, katër burra dhe katër gra. Pyetje. Kur ata erdhën në shtëpinë tuaj, ata kishin marrë me vete edhe armën që kishin dhënë autoritetet serbe, kështu? Përgjigje, nuk i kam parë këtë pyetje, por ti e ke parë që të kishin marrë pushka o armë me vete, e ke parë këtë gjë apo jo? Përgjigje, në që se i kam pasur me vete, i kam pasur, po, unë nuk i kam parë. Vetëm kur filluan të shtonat, vetëm atëherë, unë e mërave që ta kishin armë. Pyetje, kur filluan të shtonat, ju, pra, e mërë vesh që burra serb që ishë në shpitë tuaj, kishin armë me vete. Është e sa kjo? Apo ja? Përgjigje, po. They also pyetja. Kur mbërritën në shpinë tuaj, ata po ashtu kishin municion, si edhe jelek antiplum, kështu? Jo, mislite na nas serbë. Për gjithë keni fjallin për ne, për serbë. Ju po, për gjithë, jo, jo. Sa Banzić Krstnik obuč. Slavica Bandić kishte një jelek që i kishte veshur, por nuk kishte armatosur dhe nuk kishte as armë, as një gjë thjesht, kishte një jelek të veshur. Pyetja, ishte një jelek që kishte dhe municion? Ne, ne, ne. Ne. Përgjigje, jo, jo, jo. Vojni, vojni përslu të bio. Ishte një ele kushtarak. Por nuk ishte asë një gjë në të. Ajo, thukatësi në Beograd ju pyet. Më tregoni, burrata kishin armë me veta? Dhe përgjigje që ju jepni është, po, kishin. Pyetje, nga i kishin gjetur armët? Përgjigje, burim nuk kishte armë, por a i nuk ishte me ushtrin, as djalim nuk ishte armë. Ndërko, në Vica ishte oficer rezervi policis në Rahovec, në komunën e Rahovecit.
Xerz, edhe agja im kishte armë, dhe ata kishen armë. Tani, nuk di se t'ja u them, pastaj gjykatësi ju pyet, kush i kishte armët, më thoni emrin e personit që kishen armë, ti thua Novica, po tjetër kush kishte armë, dhe ti thua, Novica kishte një armë që ishte dhënë nga forcat rezervë. Gjukatë si thot në regull, po në i person tjetër dhe ti përgjigjesh, edhe fqinjët kishin disa armë me vete. Pra, të gjithë individët për të cilët të pyet kërë gjukatësin e përgrat në që ofte se kishte, këto individët së këto persona kishin armë me vete, përgjigje që keni dhënë është që po ata kishin armë me vete. E në fakt, të gjitha individët, të gjitha persona, kërë mburitë në shpinë të uaj, me ta 17, të gjithë kishin armë me vete. Kështu? Kështu ka qenë? Përgjigje, po. Po, unë nuk i kam pa. Well, when you were being asked those questions... Kur ja u ka bërë pyetjet kryegjykatësin Beograd dhe që pyeti konkretisht për këto individ me emra, dhe kur i tha kryegjykatësi atje që se personi X, Y ka pas armë vete apo jo, ti ke thënë po, po, atëherë nuk e thënë asnjëherë, nuk e ke treguar gjykatësi që si ke parë armët, kështu? Pa, mos do nisëm rekla i rjadë. Përgjigje, në base si kam thënë. Sepse, aso kohë, nuk kam qënë shumë në veta. Nuk dija që farëthoja, humbisja her pas here. Nuk po përpichim të fsheh në një gjë, po ju them atë që farëdi. Mund të jetë mundur që të kem haruar diçka për shkak të arsyeve shëndetësore. Kihiu, jo, pa diskutim, në thoni që farë kujtoni, bëni më të mirë të uaj dhe në thoni që farë ju kujtohet. Nuk do të kaloj të gjithë informacionin që ka trajtuar prokurori, sepse kemi lexuar gjithë informacionin që keni dhënë, se prokurori ka kërkuar zbatimin e rregullit 154. Megjithatë, të më lejoni të pyes, kur filloi shëmbimi i zjarrit, u shti në drejtim të shtëpisë tuaj nga shqiptarët dhe serbët ju përgjigjen zjarrit me zjarr, do të thënë nga shtëpia juar, do të thënë po them që ka pas shëmbim zjarri, ka qenë kështu apo jo? Da, prvo su pucali oni na... Përgjigje po. Ata ishin parë që hapon zjarr, duke shtirë në drejtim të shtëpisë tonë, me njëherë pasi të rriton emrin e bashkëshortit tim. Tha në gjuhën tonë, mos dilni, hapën zjarë për njëherë, dhe hapën zjarë me njëherë nga të gjitha drejtimet, nga një anë, nga dhe anë tjetër, pastaj kush shtiu me armë, kush nuk shtiu, kush qelloi, kush nuk qelloi, të nuk e di. Ne ishim në bodrum, gratë kam fjalën, ndërkohë që burrat ishin në katin tjetër. Pyetje, pra, u shti me armë nga shqiptarët, po ka pasur zjarë kundër përgjigje edhe nga burrat që kanë qenë në shtëpinë tuaj, kështu? Përgjigje, po.